Gerti më tha Qa tha Gerti ty? Sipas asaj vetës, si një gazetar. Po, prit qa ke këtu? Mu ka rrjep lëkura nga uji. Aha. Aha, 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 shumë e rrjepur është. Po, ta heqim tani. Fol ti, se të ngjoj unë. Sot i doli nami Gretës, që Greta është me në tem. Sot Greta është kështu. Si ma? E qarkume. Jo, sot zyrtarisht, sepse. Pse? Miri, Selina, këtu me në Angelo. Ah, okej, që do me thënë bashkëpunojnë Po, në tash lojë. jash ishare, i ke kështu tash i Ty edhe mirëmjes me si do të Unë thoj. po, unë kam thënë, Ty do të Stenaldo, Mateo, do me thënë që janë njerëzit ma të afërt për mu. Ty do të thej mirëmjes Edhe do të thej Brikena, mirëmjes. edhe Unë mendova Brikena. se jemi bashkë, do me thënë, në, qa po thot. Unë po them mirëmjes do të Po, them me mirëmjes Brikenën kam raport kështu, jo, ndonjë thus. Normal, do me thënë, shoqëror. Qa the? Po me maj. Pse? Me Brike? Mos paluni kosë. Po flasim më tani, qa do them unë mos Pse, ma luni jo, jo. Selinën? Për Brikenën pse? Jo, kam raport shumë të mirë me Briken. Që si vjetë si ki. Ja, po flisi ku. Ti e di shumë mirë, Mateo. Jo, më di unë. Atëherë, Ma no, ma Unë nuk që do Në të që rri nëpër njente. gjëra që s'më takojnë. Jo. në që njente. Ty, ty apo X, Y, çdo. Por, Për te thjesht- asaj që s'më takon. Unë nuk jam tip që rri Edhe po me t'i thon, Gretën jam mos lidh. Kujdes me Selinën, nuk e bëj dot si gjë. Kujdes me Selinën, kujdes. Jo. Që, se e egzageron. Unë gjanat pastaj. si nuk më pëlqejnë te Briki, unë ja them Brike, ta kupton, nuk është se shkoj të fol me tjetër për Secili ka Brike. diçka që Perfekt. Rregull bazën e mikrofonit. A më kupton, nuk e kam absolutisht atë raport.